Mirëmbrëma zonja dhe zotëri, është edicioni i fundit i lajmeve këtu në Klan Maqedoni. Ministria Jashtme njofton se nga sot për vizit pune në Maqedoninë e Veriut po qëndron grupi punës i Këshillit të BE-s për zgjerim dhe për vendet që negocien për aderim në Bashkimin Evropian. Bëhet fjalë për një trup të përbërë nga diplomat nga gjithë vendet antare të BE-s. Parashkuari se ekipit nga administrata shtetërore e vendit në Bruxelles, ku do të filloj pjesa praktike e screeningut për negociate aderuese, Kryeministri Dimitar Kovacevski, zëvëns Kryeministri për qështje Europiane Bojan Marishish dhe shefi diplomacis Bujar Osmani, sot në shku biseduan me antarët e trupit punues të këshillit të bashkimit Europian, për gjegjes për vendet që negociojnë, me mërtim të shkurtër, Koela. Shkojmë një hapë përpara në procesin eurointegrues. Nga Kovep, kalojmë në Koela. Vërtetoj perspektiva e BE-s dhe mbështetja nga të gjitha vendet antare të BE-s. Procesi i zgjerimit ecën përpara. Hapja negociatave aderuese për Maqedoninë e Veriut dhe për Shqipërinë duhet të kuptohet si nxitje për të gjithë maksimalisht të përkushtohemi dhe të kryejmë reformat shpejt. Para antarëve të Koela, përfaqësuesve të vendeve antare të Bashkimit Evropian, Marishish theksoi se qeveria angazhohet për proces negocius transparent, në të cilin do të përfshihen edhe shoqëritë qytetare dhe bashkësitë akademike të biznesit. Absolutisht është rëndësishme të kemi konsensus kombëtar, por procesin aderues dhe opozita të luaj rol konstruktiv në plotësimin e qëllimit ton strategjik për antarësimin me të drejta të plota. Për momenti, konsensus i kombëtar si zhduket është në pikë pyetje, për shkak të kërcënimeve të opozitarës VMRO DPMNE, se nuk do të votojnë ndryshimet kushtetuese që i kërkon Bullgaria, sikush për vazhdimin e negociatave me Bashkimin Evropian dhe insistim për referendum për kornizën negociuese. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen insistoi që shtetet e Ballkanit Perëndimor, por edhe Ukraina, Gjeorgjia dhe Moldavia duhet të bëhen pjesë e familjes evropiane sepse si sta ajo, pa këto shtete Unioni nuk do të jetë i kompletuar. Von der Leyen mbajti 14 shtator një fjalim vjetor në Parlamentin Evropian. Ju jeni ardhmja e BE-s tonë. Ky ka qenë mesazhi Ursula von der Leyen gjatë një fjalimi në Parlamentin Evropian në Strasburg për qytetarët e Moldavisë, Ukrainës, Gjeorgjisë dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor, kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian. Çështja e rointegrimit të vendeve të reja antare është një rrugë për plot me gjemba dhe ndan të 27 vendet e BE-s. Disa vende mes tyre dhe Franca, para zgjerimit eventual, do të donin që të ndryshojë funksionimi i Bashkimit Evropian. Por Ursula von der Leyen është e mendimit se duhet të rimendohet politika jashtme e Bashkimit Evropian. The energy measures that we proposed. Për këtë shkak, popujt e Ballkanit Perëndimor, Moldavisë, Gjeorgjisë dhe Ukrainës duhet ta dinë se janë pjesë e familjes sonë. Ju jeni e ardhmja e BE-s sonë që nuk do të jetë plot pa ju. Ky është mesazhi që po e çojmë. Duke u prononcuar për mbrojtjen e demokracisë, duke përmendur mbrojtjen e sundimit të së drejtës në BE, ajo nuk ka përmendur Poloninë ose Hungarinë, dy vendet që janë në shënjestër të Brukselit për çështjen e pavarësisë së gjyqësorit për Varshavën dhe për lirinë e shtypit dhe shfrytëzimin e rrejshëm të fondeve evropiane për Budapestin. Von der Leyen ka përmendur edhe forcat që veprojnë si Kal Troj, duke financuar dezinformata me çka minojnë demokracinë dhe vlerat evropiane. E i rikthemi në vazhdim politikës vendore, debate dhe reagime të ashpra, opozit ka shkaktuar vendimi i kryeparlamentarit Talat Xhaferi që të hedhë poshtë nismën për organizimin e referendumit nga ana e VMRO DPMNE-s. Derisa LSDM-ja dhe BDI-ja thonë se nisma është në kundërshtim me kushtetutën dhe pengon rrugën e vendit drejt Bashkimit Evropian, opozita thotë se kryeparlamentari ka dalë jashtë kompetencave të tij. Pas refuzimit e iniciativës për referendum për shfuqizim të marrëveshjes me Bullgarinë nga ana e kryeparlamentarit Talat Xhaferi, VMRO DPMNE do të vendosë për hapat e mëtutjeshme në mbledhjet e kryesisë partiake. Nën kryetari i kësaj partie Vlado Misailovski tha se organet e partisë do të mblidhen, do të diskutojnë për të gjitha dilemat juridike dhe do të diskutojnë se si do të veprojnë më tej. Duke komentuar vendimin e Xhaferit, ai tha se ai është juridikisht i paqëndrueshëm dhe është jo ligjor. Прашањето на ВМРО-ДПМНЕ неа менува содржината на договорот, туку го спорува законот.
Pyetja e vëmërore DPMNE-s nuk e ndryshon përmbajtjen e marrëveshjes, por e konteston ligjin me të cilin ratifikohet marrëveshja bilaterale dhe shpallet e vlefshme në territorin e Republikës së Maqedonisë me fuqi ligjore. Me shfuqizimin e ligjit për ratifikim të marrëveshjes, i njëjti nuk do të vlejë më për Republikën e Maqedonisë, sepse në përputhje me kushtetutën tonë, marrëveshjet ndërkombëtare duhet të ratifikohen si ligje. Ndërkohë, shumica parlamentare ka mbështetur vendimin e kryeparlamentarit. Deputeti LSDM-s Martin Kostovski tha sot se iniciativa për referendumin e opozitës maqedonase është në kundërshtim me kushtetutën e vendit dhe interesat nacionale. Tua go znat, i vo vëmëro DPMNE. Atë edin edhe nga vëmëro DPMNE-ja dhe për këtë mbrëm situon nenin e gabuar 24 nga ligji për referendum, i cili ka të bëjë me referendumin konsultativ dhe jo për atë obliguës si që kërkojnë në iniciativ. Është e dukshme se Mickoski qëllimisht ka shpikur dhe dorëzuar këtë iniciativ në mënyrë të paqëndrueshme juridikisht në kundërshtim me kushtetutën e Maqedonisë. Ndërko BDI i bëri thirrje opozitës maqedonase që të pranoj dhe të mbështes marrëveshjen me Bullgarinë, pasi edhe sipas kushtetutës, efekti juridik i saj nuk mund të ndryshohet. Nisma e opozitës synon të pengoj rrugën drejt bashkimit evropian. Më vjen keq për bindjen dhe veprimin anti-evropian të opozitës, por një gjë është e qartë, se nuk do të ketë kthim mbrapa. Sepse vendi nuk mund të izolohet nga pjesa tjetër e botës demokratike. Kryeparlamentarit Ala Xhaferi të martën hodhi poshtë iniciativën e vëmëro të pëmënes për shpallin e referendumit të obligueshëm për shfuqizim të marveshjes me Bulgarin. A i tha se iniciativa nuk është në përputhje me kushtetutën. A i duke cituar nenin përkatës, sqaroj se marveshjet ndërkomtare që ratifikohen në përputhje me kushtetutën nuk mund të ndryshohen me liqë. E jo kushtetueshmëria e nismës për referendum që kishte për qëllim shfuqizimin e traktatit të miqësisë me Bullgarinë që u dorëzua nga vëmëro DPMNE-ja ka detyruar BDI-n t'i bëjë thirrje krahut pro-europian të opozitës që të mos ecënoj rrugën europiane të vendit. Deputeti i BDI-s Arvor Ademi u bëri thirrje deputetëve të opozitës si që quan ai pro-europian që të bashkohen në një front pro-EU. Tani që kemi nisur zyrtarisht negociatat me Bashkimin Evropian, ne bëjmë thirrje për formimin e një fronti të gjerë pro-europian, të partive politike, të OJQ-ve, të medjave e të qytetarëve. Të nderuar pranish, me këtë rast i bëjmë thirrje krahut pro-europian brenda opozitës që të bëjë gjithçka që të mos rrezikohet antarësimi i Republikës së Maqedonisë së Veriut në NATO dhe të mos ndalohet rruga e saj europiane. E refuzimi nga ana e partive opozitare ishte i menjëhershëm dhe i qartë. Nuk bashkunoj me partinë që më së paku ka vlera pro-europiane. Dobro, oni se ku është davat një ku ide, një i realizirat e në vreme së shumë. Ata gjithmonë japin ide që nuk i realizojnë. Një kohë thoshin se do të bëjmë parti e gjelbër, e tani janë parti anti e gjelbër. Kjo është një koncept i politikës që ata e bëjnë. Nuk do të komentoj deklaratet e kolegu të Arborit, se do të kryojnë një front pro-evropian, por e pam, se ma ata jemi shumë larkë Europës. Shkak se ne si Lëvizje Besa gjithmonë kemi qenë dhe mbetëna të përkushtu, pa e ku i vokë, dhe konsistent në rrugën evropiane. Mi për kur një thirrje e tillë vin nga një subjekt politik i cili për 20 vite në qeverisje s'ka bë kur gjë në luftën kundra krimit dhe korrupsionit, për këta 20 vite nuk ka një funksioner të vetën të tyre të cilët e ka përfundu një procedur përfundimtare gjyqësore, a e dim gjithë se vërejtjet kryesore të cilët i kemi nga institucionet evropiane kanë bëjmë pikrisht me sistemin e drejtësisë dhe me luftën kundra krimit dhe korrupsionit. Prandaj thirrja nga Bashkimi Demokratik për Integrim duket vetëm një thirrje boshe, një thirrje për ta mshef krimin dhe korrupcionin të cilën e kam brenda vetës. E kontaktuam edhe Aleancën për Shqiptarët, por nga atje askush nuk u përgjigj në thirrjen e Arbor Ademit. Dita e diel mbetet ditë jo pune, për shkak të numrit të pamjaftueshëm të gjykatësve, gjykata kushtetuese nuk mori vendim për këtë lëndë që ishte iniciuar nga Oda Ekonomike.
Gjykata kushtetuese nuk ka marrë një vendim që përfshin punën gjatë të dielave. Nisma ishte ngritur nga Oda Ekonomike e Maqedonisë së Veriut, ku është kontestuar ligji për ndryshime dhe plotësimin e ligjit për marrëdhënie pune, që në përmbajtje përfshin punën gjatë të dielave. Zëvënësja e gjykatës kushtetuese, Kristina Belovska, tha se kjo ishte njëra nga 40 lëndët që nuk kaluan për shkak të mungesës së kuorumit. Ustavni sud ne donese odluka vovoj. Gjykata kushtetuese nuk miratoi vendim për këtë lënd për shkak të votave të pamjaftueshme. Fatkeqësisht përmes një lënd kaq të rëndësishme për qytetarët, potencohet nevoja për plotësimin e vendeve të gjykatësve. Rreth nismës për lëndën e diela ditë jo pune, gjykatësi do të rikthehen atëherë kur do të bëhet kompletimi i gjykatës kushtetuese nga Kuvendi i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Tashmë 10 vite të verbërit nuk kanë pasur rritje të shtesave, kurse nuk kanë as edhe mjete ndihmëse për çka kërkojnë zgjidhje sistematike. Të revoltuar sot ata dolën për të protestuar para qeverisë. Të rreshtuar një nga një mendimin e një lojtari dhe me shkop të bardh, personat me shikim të dëmtuar kërkuan prej qeverisë mbështetje financiare dhe sigurimin e pajisjeve. Në protest ishte edhe Stojqi Ivanovski, i cili u refuzua për ndihmë të personit tjetër e për të cilën Klan Maqedoni raportoi kohë më parë. Ai vetëm ka dërguar ankesë dhe po pret përgjigje nga Ministria për Punë dhe Politikë Sociale. Ende nuk kam përgjigje, por si pas ligjit, ata duhet në kohë prej 60 ditë të japin përgjigje. Tërsa Zurkani Ismani brengose se si do të kaloi këtë dimër për shkak se ndim prej shtetit merë vetëm 11.000 denar, të ardhurat e vetme që ka familja e ti. Kërkojmë qeveria të plotësoj kërkesat tona për ndihmë financiare dhe të na siguroj pajisje të nevojshme për personat me shikim të dëmtuar. Kryetari i shoqatës së personave me shikim të dëmtuar, Zharko Selkovski, kërkon takim me kryeministrin e vendit, pasi deri më tani asnjë nga kërkesat e tyre nuk janë plotësuar. Me qenë se nuk gjetëm zgjidhje pas bisedimeve prej kohësh, tash kërkojmë një takim me kryeministrin për të shprehur kërkesat tona. E ato janë ndihma për invalidët të jetë 40% nga paga mesatare, sigurim të pajisjeve, sepse ne jemi i vetmi vend në këtë glob, ku të verbërit nuk kanë asnjë të drejtë për ndihmë. Apo na shikoni, na jepni të drejtat. Me këto parulla protestuesit kërkuan të plotësojnë kërkesat e tyre. Një pjesë e fshatit Glumov në komunën e Saraj tashmë disa ditë nuk ka energji elektrike, nga EVN-ja thonë se po punojnë për të përmirësuar jetin distributiv dhe sigurojnë se pas riparimit furnizimi do të jetë i rregull për këtë vendbanim. Banorët e një lagje të fshatit Glumov të komunës e Sarajit thonë se tashme 5 ditë janë pa energji elektrike. Klan Maqedoni shkoi në vendngjarje për të parë këtë problem. Se 5 ditë jena pa rrim. Edhe tashme? Po, edhe tashme për momentin nuk kena rrim, jo. Bari Sulejmani thotë se kur ka nisur intervenimi i ekipit të EVN-s, disa pajisje elektroshtëpiake janë ndjegur, ndërsa për të ruajtur ushqimet në frigorifer, thotë se përdor rrim nga fqinji i tij. Rrimën e kena marrë shkaku frigiderit 2 km larg kena vonë, kabela për me marrë vetëm për frigiderin me pajisje, që të mëna mos më uprish zhajat. Për ndryshe rrim s'ka. As të regonë që kanë hip banderit që me ndalë rrimat me ishim televizorat. Po vetëm hipin e bëjnë atë të vetën edhe shkojnë. Për momentin e kena vetëm televizorin në djekt. Ma shumë s'kena. Do shta po dhe tjeret, edhe tjeret ka të nërë thënë që kena gjoja e tjera djekta, a kupton. Unë se në planu as me prej, ka s'ku gjo me ba për momentin, se është 1.000 euro televizor me ma djekt, dikush me arthus mundet. EVN-ja thot se në këtë fshat bëhet intervenimi me qëllim të përmirësimit të cilësisë së furnizimit me rrymë elektrike. Ekipet e elektrodistribuimit janë në teren në fshatin Glumov dhe bëjnë rikonstruim dhe modernizim në rrjetin distributiv. Këta punime në rrjet realizohen me qëllim të përmirësimit të cilësisë së furnizimit të banorëve të fshatit me energji elektrike. Nga EVN gjithashtu thanë se rikonstruimi është në realizimin e sipër dhe të gjithë konsumatorët e cilët kanë kyçje në rrjet do të kenë furnizim stabil dhe cilësor me energji elektrike.
Do të flasim në vim për zhvillimet nga rajoni. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se gjatë vizitës së fundit në Tiranë me kryeministrin shqiptar Edi Rama ka biseduar për sigurinë kibernetike, por edhe për sfidat në sektorin energjetik që i ka nosën Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti më në fund thyen heshtjen, flet për takimin që ka zhvilluar një ditë më parë me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Pas mbledhjes së qeverisë, kryeministri ka pranuar se temë kryesore ishte siguria kibernetike, ndërsa kanë diskutuar edhe për sfidat në sektorin e energjisë. Ka qenë takim shumë i mirë, konstruktiv, pozitiv dhe i nevojshëm për shkak të temave që i kemi diskutuar. E para është siguria kibernetike. Kjo ka qenë tema e parë e diskutimit tonë dhe isha shumë interesuar të marrë vesh sa më shumë për përvojën e tyre me sulmet e fundit që kanë qenë me të vërtet shumë të dëmshme kriminale. Tema e dytë ka qenë sfidat e energjisë në javët e muajt në vijim, në kuptimin e furnizimit të qëndrueshëm dhe të çmimeve të përballueshme, dhe e kemi njoftuar njëri tjetrën se çfarë po ndodh në Shqipëri dhe në Kosovë, edhe në aspektin e politikave. Në mbledhje qeveria ka miratuar projekt ligjin për siguri kibernetike. Miratimi i tij në kuvend i hap rrugë themelimit të Agjencisë për Siguri Kibernetike, ndërsa me këtë projekt ligj përcaktohen parimet për parandalimin e këtyre lloj sulmeve në Kosovë. Ministri i Brendshëm Xhelal Sveçla i ka njoftuar ministrat në mbledhjen e qeverisë për sulmet kibernetike me të cilat janë përballur institucionet javën e kaluar, duke pamundsuar disa shërbime për qytetarët. Në mbledhje gjithashtu janë prezantuar 20 masat e Komitetit Tektonik Emergjent për kursimin e rrymës në sektorin publik. Partia Demokratike e Shqipërisë, drejtuar nga Sali Berisha, kërkon rihapjen e hetimeve për ish-kreun e kësaj partie Lulzim Bashën, lidhur me financimet ruse, ku së fundmi rezulton se PD ka përfituar rreth 500.000 dolar në zgjedhjet e vitit 2017. Të rihapen hetimet për Lulzim Bashën në shtirje zyrtare e Partisë Demokratike pas publikimit të lajmit se partia më e madhe opozitare ka përfituar në zgjedhjet e vitit 2017 500.000 dolar nëpërmjet financimeve ruse. Partia Demokratike deklaron se, pasi është njohur me indicje që flisnin për një financim rus, ka denoncuar publikisht këtë akt personal të Lulzim Bashës. Partia Demokratike kërkon rihapjen e menjëhershme të çështjes në fjalë, të mbyllur me ndërhyrjen e Edi Ramës tek gjyqtarët e korruptuar. Edhe kjo çështje i ndan deputetët e Partisë Demokratike, ata të cilët dikur ishin krahu i djathtë i Lulzim Bashës, sot drejtojnë gishtin ndaj tij. Partia Demokratike duhet afrohet me perëndimin dhe duhet sa më tepër t'i largohet historisë e errës lindjes. Ju i besoni domethënë këto akuzë? Nuk i kam vënë ndonjëherë ndyshim departamentin e shtetit. Nuk ka një lobim rus Partinë Demokratike, mund të ketë edhe pse duhet të shkojë deri në fund, mund të ketë interesa personale dhe në një që mund të ketë përfituar personalisht. Ndërsa të tjerë përpiqen të distancojnë partinë nga kjo ngjarje. Partia Demokratike tash nuk ka asnjë lidhje me Rusinë. Partia Demokratike është e lidhur me Perëndimin, është e lidhur me partnerët tan strategjik dhe kjo është e sigurt. Unë mendoj që zyrtarët e Partisë Demokratike që nga kryetari Basha kanë dhënë sqarime shëruese për këtë. Ndryshe nga 4 vite më parë, kur socialistët i kërkonin llogari PD-s për lobimet nëpërmjet financimeve ruse, këtë herë u treguan më të rezervuar. Lobimet ruse në Partinë Demokratike? Raporti deklasifikuar i inteligjencës amerikane thot se 500.000 dolarët për Partinë Demokratike janë dhënë në kuadër të lëvizjes së fshehtë ruse për të financuar me 300 milion dolar parti të huaja politike në përpjekje për të fituar ndikim. Të dashur shikues, këtu është fundi i lajmeve, unë ju falenderoj për vëmendjen, natën e mirë.